Jemi rikthyer sërish në studion e programit Thuaj Mirëmëngjes. Ora shënon 9:11 minuta, ne jemi në pjesën e tretë të programit, ku si gjithmonë i kushtojmë vëmendje të ftuarit të ditës. Sot do të kemi një lidhje me Skype me doktoresh Adelaide Dan që do të na flasë më tepër rreth alergjive, është mjeke alternative integrative. Mirëmëngjes Adelaide Dan. Mirëmëngjes, e dashur. Faleminderit për ftesën. Mirë se erdhe sërish në studion e RTS Korçës. Ka shumë tematika në fakt për të folur për mjekësinë alternative, por sot ne do të ndalemi pikërisht tek alergjitë e stinës. Në javën e fundit kemi patur në fakt shumë ankesa nga shumë njerëz. Kemi dëgjuar kështu nga miqtë, afërmit. Çfarë është alergjia e njerë fillimisht për të gjithë ata që janë duke na ndikur, sepse këto janë disa simptoma që përzihen edhe ngatrohen edhe me virozat e stinës? Patjetër. Se si vjet ose çdo vit e më tepër që kalojnë alergjitë sikur nuk duan të largohen më nga trupi njerëzor. Çfarë është alergjia? Alergjia është një substancë, është një lektin, është një protein të cilën organizmi dhe sistemi imunitar nuk harin ta mbaj brenda vetes dhe e shfaqin në forma të ndryshme. Cilat janë ato simptomat që ne duhet bëjmë dallimin mes edhe ndonjë viroze ose ndonjë elementi tjetër që ka të bëjë me problemet me shëndetin? Të mos ngatrojmë virozat me alergjin. Alergjit janë të llojeve të ndryshme dhe japin simptoma të ndryshme. Mm-hmm. Alergjia shfaqet me një kruajtje trupi, me një teshtim, me një të vazhdueshme, me një koll të vazhdueshme, me sekrecione të vazhdueshme. Por nuk duhet të ngatrojmë asnjëherë me virozat, pasi viroza mund të ketë edhe temperaturë. Mm-hmm. Alergjit shfaqen në pjesën e pranverës dhe gjithashtu në pjesën e vjeshtës, por ka dhe individ në momentin që trupi është i mbigarkuar me dioksid karboni, me histaminin, me lektina ushqimore, me proteinat të patrecme, duke qenë që zora nuk harin të mbaj, flora bakteriale është dëmtuar, mund të kende alergji kronike, do në gjatë gjithë vitit. Mm-hmm. Këto janë disa nga shkaqet, në fakt, po ato më kryesoret ose me të cilat hasemi në këtë periudhën e pranverës, ka të bëjë me çelin e luleve, me polenet, si e shpjegoni? Absolutisht, janë disa lloje alergjish. Kemi alergjitë e gëlltitjes, të cilat vijnë nga ushqimet, vijnë nga ilaçet, vijnë nga plurat, kemi alergjinë nga poleni, kemi alergjitë nga bimët, kemi alergjitë nga toksinat e ambientit, kemi alergjitë nga medikamentet, kemi alergji nga lektina ushqimore, kemi alergji nga bulmeti, nga laktoza. Dhe të paktën nga studimet e fundit që janë kryer, 40 vite të ardhshme do jetë shumë problem alergjia e glutenit dhe e laktozës, pasi është një lektin që vitet e fundit sa vjen ndështohet, nuk tretet, nuk fermentohet në organizmin ton. Rrit histaminin, histaminina është dioksid karboni. Është ajo që gjashtyn alergjin dhe jep trupit lodhje dhe dëmtimet e caktuara. Me qënë se ishe duke përmandur ushqimet që shkaktojnë alergji, kush janë disa nga ato ushqime që shkaktojnë alergjinë? Së pari, në fëmijët e vegjël ne rekomandojmë që fëmija deri në 3 vjeç nuk duhet të përdori vezën e para, se është një lektin e cila jep gjithmonë alergji në fëmijët e vegjël, jep puçrat, jep frymarrjen, jep teshtimat, dhe mundohemi ta evitojmë ose së paku të evitojmë të bardhën e vezës minimalisht. Pastaj kemi bulmetin, kemi grurin, kemi shpesh herë drithrat na japin alergjik, thehet don gluteni na jep alergji, por kemi edhe kikirikët, mund të jenë arorët, varet nga një lektin e caktuar që një individ i caktuar nuk harin ta shkarkojnë nga organizmi, as ta tresi, as ta fermentoj. Dhe këto kthehen në patologji, në një moment të caktuar kur trupi është i mbigarkuar, nuk mund të suportoj të shkarkoj si me don nga lëkura i cili është organi më i madh trupor, si dhe në anë të tjera, i kthem dhe i përkthem në patologjinë e alergjisë. Ju përmendët disa nga simptomat që janë lehtësisht të dallueshme, themi që ne të kuptojmë që kemi pikërisht alergji nga një ingredient, nga një ushqim që të përpiqemi ta shmangim, por cilat janë disa nga mënyrat e diagnostikimit të alergjive? Janë analiza specifike ato që bëhen që në moshë të hershme tek fëmijët, por edhe merit janë sepse ne e kemi përmendur edhe herë tjetër, ne mund të bëhemi intolerant ndaj një ushqimi, ndaj një ingredienti të një ushqimi edhe me kalimin e viteve. Pra nëse nuk e kemi patur më përpara këtë problem, mund të na shfaqet edhe në një moshë më të madhe.
Absolutisht, alergjia nuk ka moshë dashur. Alergjia mund të shfaqet në moshën 60 vjeçare. Kemi individ, kemi pacientë të caktuar që në moshën 65 vjeçare na kanë dalë intolerant nga gluteni, duke qenë që është përdorur gjatë gjithë jetës. Ne në klinikat tona kemi aparaturat të posaçme që shohin pjesën e alergjive dhe i rekomandojmë individët dhe pacientët që të ushqehen dhe të eliminojnë ato lektina që duhet të eliminojnë. Sa i përket trajtimit me vajra esencial, pra duke lënë kështu më njanë të themi suplementet dhe medikamentet e ndryshme, çfar sugjeroni ju si një mjeke alternative për trajtimin e këtyre simptomave dhe të problematikave në lidhje me alergjitë? Së pari ne fillojmë me ushqimin. Ne kemi përmendur edhe herë tjetër jemi çka ham dhe alergjia vjen së pari vjen nga mënyra e ushqyerit, pastaj vjen nga përreth çfarë na rrethon, nga mënyra jetesës që ne bëjmë. Pastaj ne nuk mund të jetojmë, një individ nuk mund të jetojë gjithë kohës me ilaçe dhe me antihistaminik për alergjin. Mundohemi gjithmonë i orientojmë individët dhe pacientët në përçajra, në vajra që janë antialergjik, siç kemi dafinën, kamomilin, trumzën, livandon, limonin, vaj i karafilit, duke qenë që është eugenol i pasë dhe qetson jashtëmase, por thash edhe pak përpara që jemi çka ham, së pari është ushqimi dhe ne të çdo individ, ajo që më shojmë më fort është vetëm ushqimi, ushqimi, ushqimi. Çfarë duhet kemi parasysh për këtë stilin e jetesës, për dietën ushqimore, për të shmangur rëndimin e situatës shëndetësore pikërisht në këto periudha që ne përmendim që janë më problematike, që është pranvera dhe vjeshta? Problemi i ditëve të sotme është mënyra e ushqyerit se vetë jeta jonë është kthyer në fast, është kthyer të shpejt dhe ushqimet mundohemi për efekt kohe e tjerë mundohemi të kemi sa më të shpejta. Por duhet të rikthehemi përsëri një çik në botën e perimeve dhe të frutave. Mundësisht të jenë të gjalla. Gjithashtu duhet të përdorim sa më shumë lëngun e perimeve, smoothet të i vëmë në jetën tonë, minimalisht një herë në ditë, në mënyrë që të pastrojmë organizmin tonë, të pastrojmë zorën tonë, pasi është flora bakteriale në moment që mbi ngarkohet me lektina të padëshirueshme, janë parazitët, është myku, ato që shtojnë alergjinë. Dhe duke patur një ushqim të kujdesshëm, neve ulim simptoma, vetëm kaq bëjmë. Por duke ulur simptoma, jetojmë akoma dhe më gjatë, akoma dhe më bukur dhe pa sëmundje dhe pa alergji. Sigurisht edhe përdorimi i vajrave esencial nuk duhet jetë kështu pa kriter ose pa marrë këshillimin e një mjeku. A ka efekte anësore nëse përdoren të themi jo siç duhet ose jo në sasinë e duhur përdorimi i vajrave esencial? Absolutisht po, neve të gjithë individët i sensibilizojmë dhe i këshillojmë që vaj të mos merret pa kriter. E para vaj duhet të jepet nga individi përkatës, minimalisht nga mjeku alternativ, mjeku i familjes. Vajrat janë shumë të mira, por dhe vajrat në mbidozim mund të japin efekte anësore, mund të japin një diare, mund të japin një kruajtje më tepër. Kështu që gjithmonë neve në të gjithë individët dhe vajrat japim në bazë analizash. Asnjëherë nuk japim një vaj thjesht me përshkrimin që mund të na japi pacienti. Kërkojmë analiza të mëtejshme për të ditur se çfarë ndodh në organizmin e tyre. Cilat janë këto analiza që ju përmendët, që është e domosdoshme për të gjetur kështu diagnozën e duhur të një alergjie në trupin e një njeriu? Janë analizat të cilat mund të bëhen në mjekët përkatës, argeologët, por në të njëjtën kohë në klinikat tona, që ne ndodhemi dhe në Korçë. Fatmirësisht. Fatmirësisht, prej 2 muajsh e ca ne jemi në Korçë, jemi në Tiranë, që kemi klinikat tona kryesore, jemi në Shkodër, në Fier, në Lushnje. Ne kemi një aparatur e cila është pa çpim pa gjak, dhe përveç 131 parametrave trupore, nxjerrim dhe alergjit kryesore. Por më kryesore, siç u thashë pak më parë, dhe ato që do i dëgjojmë shpesh, do i dëgjojmë shumë shpesh në jetën tonë, është gluteni dhe laktoza. Kështu që ne me këtë merremi dhe këtë studiojmë, dhe në të njëjtën kohë studiojmë dhe botën bakteriale, do në çdo pacient, në çdo individ, ne kërkojmë analiza bakteriologjike për të parë se si funksionon organizmi, se si funksionon
zora se si funksionon sistemi imunitar. Në bazë të sistemit imunitar, ashtu kemi dhe përgjigjen në çdo patologji në trupin ton. Ju e përmendët pak më parë që kujdesi veçantë duhet treguar tek foshnjat kur arrin atë moshën 1 vjet që fillojnë të provojnë shije të ndryshme të ushqimeve dhe ndoshta ky është ai momenti i parë që nënat përballen me një alergji të një ushqimi, siç mund të jetë veza, peshku, kikirikët janë një nga elementet që japin më tepër alergji. Çfarë këshillash mund t'u japim nënave të reja në momentin që fillojnë të i prezantojnë fëmijët e tyre me shije të ushqimeve të ndryshme? Ne ju e dini fare mirë që ne kemi dhe mbi 10 vjet që studiojmë mbi grupet e gjakut. Kështu që të gjitha nënat që ne përballemi qoftë në klinikat tona, por qoftë edhe në anë telefonike ose në rrjetet sociale, gjën e parë ne kërkojmë grupin e gjakut. Dhe ndihma e parë, e cila nuk kushton absolutisht asnjë gjë, është çfarë grup gjaku kemi. Në bazë të tyre ne orientojmë të gjitha nënat se si të ushqin fëmijët e tyre. Dhe e para rekomandojmë të mos përdoret, të bëhet prova e peshkut, të bëhet prova e vezës, në moment që fëmija reagon me një frymarrje jo të mirë, me një skuqje të lëkurës, ose irritim, ose puçra, në mënyrë kategorike ndalohen për minimalisht 3 muaj ai komponent që i jep shqetësim tek fëmia. Por gjithsesi, në natë reja ne gjithmonë i orientojmë të jenë të kujdesshme në përdorimin e vezës, në përdorimin e arorve, arat kikirikët të cilët japin shpesh alergji, të jenë të kujdeshme në përdorimin e peshkut, të bëjmë provat në suprat e tyre, dhe të munden, sa të munden të ulin dozat të bulmetit, të laktozës. Cila është ajo ndihma e parë që duhet vinë në këto momente përveç vizitës tek mjeku i familjes, tek pediatri, që të shohë situatën, por çfarë mund të bëjnë ato momente një nënë e re kur përballet pikërisht me këto lloj simptomash? Një nënë e re nuk largon nga shtëpia një vaj dafine ose një vaj ekualipti. Ne në klinikat tona ju dini fare mirë që ne kemi një vaj që është mrekulli për trupin e njeriu, i cili është miksim vajrash dhe është antialergjik, antihistaminik. Luan rolin e kortizonit dhe të ultrakoltenit të njëjtën kohë, por janë bimor. Mjaftojnë lyen lëkurën, qoftë edhe në foshnjë dhe porsalindura, lyen vetëm lëkurën në pjesën e gjoksit nga një pikë dhe fëmia qetësohet. Në qetësimin e parë absolutisht duhet të konsultoj tek mjeku përkatës. Sigurisht që po, sepse e tham që në fillim dhe e themi her pas here, sa herë trajtojmë tema të tilla që kanë të bëjnë me shëndetin, kryesoria është që të kemi specialistët e duhur dhe të ndjekim këshillat e tyre. Meqense përmendet disa emra vajrash, çfarë duhet kemi në shtëpinë tonë, jo vetëm për nënat e reja, të gjithë, çfarë nuk duhet mungojë në shtëpi që të jemi kështu të përgatitur për këto situatat e sikletshme, alergjitë e stinës, janë të shtimat, është kolla e gjithçka tjetër që përmendet që në fillim të programit, disa nga përbërësit që i gjejmë tek klinika tuaj që nuk duhet mungojnë asnjëherë në shtëpinë tonë. Në shtëpitë tona, në sirtaret tona nuk duhet të mungojë propoli, i cili është mrekullia e vetë jetës, por në pjesën e vajrave me një dafin, me një livando, me një eukalipt, të cilat nuk kanë kosto monetare. E mira është që nuk kanë dhe skadens të afërt, mjafton t'i mbajmë në errësirë, neve e kemi ndihmën e shpejtë e kemi gjithmonë pranesh. Me gjëra të vogla, për shembull, me një vaj karafili, nëse ne kemi temperaturë, me një vaj karafili mjaftojmë lyem trupin e fëmijës dhe temperatura bie, kështu që nuk kemi pse fëmijët tanë t'i mbajmë gjatë gjithë kohës në prilaçe, në përsmundje, në për antibiotik, për vetë faktin se janë shumë të mirë antibiotikët për momentin, por lënë dhe pasojat e tyre, siç mund të lënë një kandid në përdorimin e tepërt, prishin florën bakteriale, dëmtare dhe sistemin imunitar, japin efekte anësore, se përdorimi i tepërt i antibiotikëve gjithmonë nuk është mirë. Kështu që gjithmonë vemi në parafarmacinë që quhet suplemente vajra dhe në momentin që duhet mjeku patjetër vemi në mjek, marrim ilaçet e duhura për kace. Por përpara se të fillojmë këto, gjithmonë ne sensibilizojmë dhe rekomandojmë nënat e reja, po dhe gjithkënd të kalojnë fillimisht në parafarmacinë që quhet bota e vajrave. Në fakt ndoja të dija nëse arrihet kurimi përfundimtar i alergjive. Po, arrihet. Duket pak e vështirë, ëh? Po si, për shembull. Do pak së pari do pak vullnet.
së pari, dhe do besim në vetë vete. Në momentin që ne dim se kush na e shkakton alergjin, absolutisht largojmë nga jeta jon ato komponent që na bëjnë dëm. Ne kemi mjaft pacient, personalisht kam një vajzë të vogël në Shkodër, e cila jeton të gjatë gjithë kohës në përspitale, dhe vetëm, dhe qëtërisht ishte grupi A, që neve kemi në grupin vegetarian, do me thënë që nuk tret laktozën, por nuk tret proteinat shtazore. Dhe fëmija jeton të gjatë gjithë kohës në ultrakonten me ilaçe, prej vite shkron, kisha 7 vjetë që jeton të në përspitale. Mjafton me një regjim ushqimor që e jema e mbajti shumë strikt, në ato çka ne i tham, dhe neve kemi një vaj të caktuar, si që ja u përmënda dhe më përpara që ne kemi në klinika tona, me një kosto prej 30.000 lek të vjetra në muaj, fëmija sot i jeton për bukuri, ka marrë peshën e saj, është e shëndetshme, nuk ka ma alergji, nuk ka ma asnjë lloj teshtime, dhe jeton e lumtur. Dhe nuk ishte kënaqësi më të bukur kur më vjen në klinik, dhe e them dhe më dritet mishit tani, vjen dhe më hidhet në qafë, më përqafon, më fut fytyrën në saj të gusha ime dhe më thot, falemners. Po të ka thot këtë një fëmijë 7 vjeçar me tërmendur shumë ankesë. Duke në fakt si e pamundur, e din shumë mirë ata që janë alergjik kronik, që gjatë gjithë jetës së tyre, të paktën në këto periudha vazhdojnë të marrin suplemente, mjekime të vazhdueshme, por nëse kemi vullnetin e duhur, nëse ndjekim këshillat e duhura nga specialistët, duke u fokusuar tek grupi i gjakut, atë që ne kemi trajtuar dhe herë tjetër që ka qenë një tematikë shumë interesante, dhe duke marr ato gjëra që trupi ynë i përballon, do të kemi një jetë më të thjeshtë, një jetë më të shëndetshme, do të jetojmë më mirë. Absolutisht. E dashur, neve së pari që janë, ato janë konsulta komplet nga telefonike, janë komplet falas, fillojmë me grupin e gjakut. Vendima e parë jepet nga grupi i gjakut. Pastaj ja kërkojmë analizat të mëtejshme bakteriologjike, duam të njohim çfarë ul sistemin imunitar. Jemi gjatë gjithë kohës në një kërkim të pjesës parazitare, të helikobakterit të pyloj, të bacilit laktik, të sheria kolit, pasi janë patologji në organizmin e njeriu dhe janë baktere të cilat ullin sistemin e imunitar dhe gjatë gjithë kohës shfaqin sëmundje dhe shfaqin sëmundje të reja. Dhe ne këtë kërkojmë nga individet në analizat të thjeshta që mund të bëjmë, njohim trupin e çdo individi, japim rekomandimet ushqimore të së pari, pasi jemi çka hana, kemi thënë atë, dhe pacienti dhe misioni ynë dhe është që çdo pacienti do i shërbim gjellën e tij, që ajo të jetë ilaçi i tij dhe jo ilaçet të kthehen në gjellën e tij. Kështu që ky është një pikë synim që ne kemi vënë vetes dhe kështu do vazhdojmë gjatë gjithë kohës që antibiotik të jetë çdo gjë që kemi në shtëpi dhe ne të jemi hapi i dytë dhe hapi i tretë të jetë farmacia me antibiotik, të jenë pjesa spitalore, pasi është e vetëmja mënyrë për të jetuar bukur, për të jetuar shëndetshëm dhe për të jetuar larg nesh, larg gruzave të bardha. Dhe do ta mbyllim pikërisht me këtë mesazh kaq të bukur që ju keni përcjell në fund të bisedës. Të falenderoj shumë për gjithë këshillat që ke ndarë me ne dhe me ndjekësit e programit thuaj mirëmëngjes dhe të uroj punë të mbar. Faleminderit dhe unë dhe miru gjeca javës tjetër. Faleminderit. Ishim me doktoreshën Adelaida Gjona, mjeke alternative integrative dhe kemi folur gjatë në fakt për këtë periudhën e alergjive, çfar i shkakton, çfar mund të bëjmë ne për të shmangur simptomat e një alergjie, ishte trajtimi me vajra esencial shumë i efektshëm dhe shumë i vlefshëm për gjithë ata që vuajnë nga këto problematika, kështu që shpresojmë të kemi dhënë këshilla shumë të vlefshme në mëngjesin e sotëm. Ne do të shkëputemi për pak çaste muzik dhe kthehemi me të tjera rubrika, qëndroni me ne.